السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Çështjet martesore e djemve të vajzave dhe pas martesave, çështje bashkëtorë, janë çështje të cilat nganjëherë krijojnë probleme në shtëpi dhe bëhen edhe shkak i shqetësimeve. Pas martesës vijnë çështjet e shtëpisë, të cilat nuk janë vetëm të burrit apo të gruas, por bëhen çështje edhe të prindërve të gjithë secilit. Dhe jo vetëm kaq. Nëse kanë fëmijë, atëherë edhe fëmijët shqetësohen, rinë në ankth. Dhe disa herë, për këtë arsye, fëmijët prishen qoftë në këndvështrimin material, ashtu edhe në këndvështrimin e besimit. Dhe prindërit, pra për prindërit dhe për gjithë fisin krijohen shqetësime akoma më të mëdha. Pra, kështu krijohet një varg shqetësimesh. Gati për ditë kam letra në postën time ose në përtakime personale, njerëzit më tregojnë çështje të tilla të tyre. Nga njëra anë ka probleme me vajzat që nuk martohen, të cilat gjejnë pretekstin e studimeve dhe prindërit e tyre nuk i martojnë në kohën e duhur, duke thënë se po studion vajza, dhe nëse martohet në një moshë të vjetër, atëherë krijohet problemi që nuk gjejnë gjuhën e përbashkët me burrin dhe fillojnë të kenë ndarje. Pastaj vihen re edhe disa gjëra të tjera të vajzave, të cilat gjejnë shoqet ose shokët, të cilët pjellin ose krijojnë mendime të tilla në zemrat e tyre, duke thënë që ju keni shumë më të drejta se sa gëzoni aktualisht, ju duhet i kërkoni burrit tuaj akoma më shumë dhe duhet i thoni që nuk do ta kem ty burr, pra bashkëshort, nëse nuk do më bindesh në këtë çështje, në atë çështje. Dhe nganjëherë edhe prindërit e vajzës u mësojnë vajzës gjëra të tilla, të cilat
e humbin besimin midis burrit dhe gruas, ose krijohen dyshime, fillojnë të krijohen dyshime midis njëri tjetrit. Me keqardhje, vajzat që vinë edhe nga Pakistani edhe që martohen këtu në Angli, duke parë lirinë që ekziston këtu, mishërohen, ngjyrosen në këtë shoqëri dhe bëjnë kërkesa jo të denja. Madje nga njëherë, përpara se të ndërtohe shtëpia, vinë këtu dhe e prishin fejesën ose martesën. Kjo situatë nuk është vetëm e vajzave, por edhe e djemve. Madje, relativisht nga vajzat, çështje të tilla më shumë më kanë ardhur nga djemt. Dhe arsyeja është që shumica e djemve dhe po ashtu edhe vajzave nuk punojnë me fjalë të drejtë. Pra, ajo që është kërkuar nga Kurani në lidhje në çështje martesore, për këtë çështje në nikah lexohen disa ajete të Kuranit famlar dhe njëri prej atyre ajeteve që thekson shumë porosinë e thënies së drejtë. Pra, djali dhe vajza, prindërit e gjithë secilit duhet i tregojnë njëri tjetrit të gjitha çështjet paraprakisht. Pastaj disa prindër me zor i martojnë vajzat e tyre duke thënë, ose djemt e tyre duke thënë që do të përmirësohet pas martesës. Dhe në këtë mënyrë, për shkak të shumë arsyeve, martesa nuk ecën. Po ashtu edhe disa djem kanë dëshira të tjera diku tjetër, por përpara prindërve nuk arrin ta mohojnë propozimin dhe prindërit i martojnë sipas pëlqimit të tyre. Dhe kur ndodh një martesë e tillë, pas një farë kohe, vajzat e gjora që vinë në fatin e tyre fillojnë të dënohen, pra të bëhet padrejtësi. Nga njëherë kjo dhunë bëhet nga vjera ose pastaj edhe nga njerëzit e njërit bashkëshort. Qoftë për vajzat, qoftë për djemt, le të jetë çështja, por ne nuk mund të themi se vetëm njëri është fajtor për gjithë këtë situatë. Nga njëherë vajza dhe njerëzit e tij janë fajtor, nga njëherë edhe e kundërta. Dhe siç u thash, çështjet shtëpiake pastaj ndikojnë edhe tek fëmijët. Kur bëhen shumë fëmijë edhe pas një kohe të gjatë, kur burri dhe grua kanë kaluar një kohë të mirë, pa pritmas i lind burrit një krimb në mend, i cili i thotë që nuk mund të bashkëtoj dot me gruan time dhe për këtë arsye dua të bëj një martesë të dytë, ose po ndahem nga kjo grua, ose gruaja nga njëherë në një situatë të tillë pas një kohë kaq të gjatë thotë që un kam kaluar jetë me vështirësi me këtë burr, edhe tashmë nuk duroj dot dhe dua të kërkoj ndarje. Këtu dua të them edhe këtë që në xhamat më shumë kërkesa për ndarje vijnë nga vajzat sesa nga burrat. Sidoqoftë, në një situatë të tillë fëmijët ndikohen. Dhe këtë gjë e dinë edhe njerëzit e kësaj bote, organizatat që merren me të dhënat, që pas ndarjes së bashkëshortëve, kushdo që i mban fëmijët le të mbeten tek cili çdo, ata fëmijë psojnë një rënje, qoftë psikologjikisht, qoftë moralisht, qoftë edhe shpirtërisht. Sidoqoftë, në situata të tilla të dhimbshme, kushdo qoftë përgjegjësi,
qoftë djali që akuzon vajzën, qoftë vajza që akuzon djalin dhe prindërit e tij, dhe djali që thot që vajza krijon probleme duke qenë këtu në perëndim në kërkim të karrierës së saj, dhe ose djali thot që në fillim dëshiroja të rija me prindërit për shkak të arsyeve dhe vajza nuk është gati të më bashkëpunojë, ose ka mungesë dije në besim, ose vajza e akuzon djalin duke kërkuar një gjë të pajustifikueshme, duke thënë që duhet të ndaheshim në një shtëpi më vete më njëherë pas martesës, ose duhet të kishte shtëpi të tijen, ose duke mos treguar njëri tjetrit gjëra të hapura në fillim, edhe ato çështje dalin pas martesës, krijohen probleme, siç u thash në fillim, që problemi është që njerëzit nuk punojnë me thënie të drejtë që thot Kurani. Pra, po ashtu disa prindër pra të djemve kanë preferenca, kanë mëtesa, dhe ata përpara vajzës gjithmonë përmendin, pra lavdërojnë djalin e tyre, duke thënë se djali ynë është kaq i aftë, djali ynë fiton kaq shumë, dhe përpiqen ta hedhin poshtë vajzën duke thënë se qenë ka e shkurtër, ose e trash, ose nuk është e bardhë, e tjera. Ose nëse vajza për ndonjë arsye është e punësuar, para punon diku, ajo prap bëhet shënjestër e ironive. Pastaj lidhjet e vajzave dhe të djemve, pra bashkëshortore, edhe atje prindërit e burrit kërkojnë ndërhyrje. Vajzat gjithashtu ankohen që djemt nuk e mbajnë përgjegjësinë, edhe nuk kanë ndjeshmëri për ta përmbushur përgjegjësinë e tyre. Ndërsa djemt thonë se ne që djemt të martuar thonë se ne jemi akoma 25 vjeç apo 26 vjeç, edhe duke u ndikuar nga shoqëria perëndimore thonë se akoma jemi të vegjël, nuk jemi në moshë që ta mbajmë përgjegjësinë. Nëse nuk arrin ta mbajnë përgjegjësinë edhe janë të vegjël, përse janë martuar. Pra, ky varg ankesash vijon nga të dyja palët, nga të dy anët. Po ashtu pasi kalojnë vite, siç u thash, kur edhe fëmijët fillojnë të rriten, atëherë prap krijohen ankesa, shqetësime, dhe krijohen vetëm në bazë të disa gjërave fëminore. Këto gjëra vijnë për shkak të mosdurimit dhe të miqësisë gabuar. Nëse dëshirojmë të përkufizojmë në një fjali të gjitha problemeve të shtëpiake që ju përmenda pak më sipër, është që largimi nga besimi dhe mosdia nga dijet e besimit dhe mungesë dëshire për të anuar nga besimi dhe preferenca ndaj materializmit. Nëse dëshironi të zgjidhni këto probleme, atëherë duhet të zgjidhni në dritën e mësimeve të besimit të Islamit. Ju pra thot ne Ahmedian nga njëra anë vazhdimisht e betohemi për këtë gjë që do t'i japim përparësi besimit mbi botën. Këtë gjë kemi mësuar nga Kurani në famlar, në hadithet dhe në
mësimet e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Jemi fatlum që ne kemi pranuar Islamin, jemi musliman pra, dhe në këtë kohë ne kemi pranuar edhe Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, i cili na kërkoi me çdo kush t'i japim përparësi besimit mbi botën. Këtë betim ne e përsërisim shpesh herë në raste të ndryshme, por kur vjen koha për ta zbatuar këtë e harrojmë. Aq më shumë në çështjet martesore, në çështjet bashkëshortore. Madje edhe njerëzit që në duke janë shërbëtor të mëdhenj të fesë, pra të xhamatit, në çështje të tilla tregojnë shumë të dobët. Në realitet, në këtë pikërisht në këtë gjë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë porosi të veçantë që për martesë duhet t'japim përparësi besimit. Nëse fitojmë edhe botën duke i dhënë përparësi besimit, atëherë ky është bekimi i Zotit, dhe në gjuhën e njerëzve materialist, kësaj i thon bonus. Por nëse keni marrë parasysh vetëm botën dhe pastaj keni pretenduar që jeni betuar për ta përparësi besimit, atëherë patjetër që do të krijojnë shqetësime, sepse nuk ka sinqeritet dhe nuk ka vërtetësi. Gjithmonë mbajini mend porosinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në të cilën ai kishte thënë që gjatë kërkimit të bashortit apo bashortes të kemi parasysh 4 gjëra. Këtë tregim në vjen nga Hazret Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që burri martohet me grua për 4 preferenca, ose për pasurinë e saj, ose për fisin e saj, ose për bukurinë e saj, ose për besimin e saj. Thot, dhe ju kërkoni grua besimtare, Zoti do t'ju rregulloj çështjet. Nëse këtë gjë do ta kenë parasysh edhe prindërit e burrit, edhe prindërit e vajzës, pra edhe prindërit e djalit dhe prindërit e vajzës, atëherë ata vetvetiu do t'i rregullojnë preferencat e tyre dhe do ta bëjnë vetëm besimin. Kur besimi do të jetë preferenca e tyre, atëherë vetvetiu shumë nga ankesat dhe shqetësimet dhe rezervat që mund të kenë në lidhje me vajzën apo djalin apo me prindërit e gjithë secilit zhduken. Dhe një vajzë, një djalë që kërkon një vajzë besimtare edhe i jep përparësi besimit, ai edhe praktikisht e shndron veten në përputhje me mësimet e besimit. Dhe ai që vepron në bazë të besimit në shtëpinë e tij nuk krijohen probleme për shkaqe të vogla. Dhe kështu as prindrit e djalit nuk krijojnë probleme vajzës për çështje të vogla. Pastaj Islami, përveç se na jep porosinë që t'i japim preferencë besimit, na porosit edhe për një gjë tjetër, sepse nga disa herë jo çdo lidhje është e përshtatshme për çdo kënd. Për këtë arsye, përpara se të zgjedhni bashortët, duhet të bëni istihara, pra lutje për t'i kërkuar mirësi Zotit të Madhërisëm. Dhe t'i kërkoni Zotit që nëse në këtë zgjedhje nuk ka ndonjë mirësi, t'ju ndaloje Zoti vetë. Në lidhje me këtë, Hazret Kalifi i parë i Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam në një vend shumë bukur tha që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam
na ka zgjidhur këtë çështje edhe na ka treguar një rrugë që nëse do ta zbatojmë këtë, nëse do ta ndjekim këtë, atëherë inshallah martesa patjetër do të na sjell qetësi. Dhe qëllimi dhe synimi që është përmendur në Kuranin famlar për martesën është që të gjejmë kënaqësi dhe dashuri. Dhe pikërisht këto do të krijohen nëse do ta ndjekim rrugën e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu vion që mënyra e parë është që qëllimi i martesës të jetë kërkimi i besimit. Këtë ju kam treguar më parë, dhe nuk duhet të jetë kërkimi i bukurisë dhe i parave dhe i një gruaje nga në një fis i caktuar. Pra, qëllimin duhet ta keni të pastër, edhe pastaj duhet të bëni shumë istihara përpara martesës. Prandaj, përpara martesës duhet i luteni shumë Zotit të Madhërisëm që të gjeni qetësi dhe dashuri, dhe gjithashtu t'i kërkoni Zotit që nëse ekziston qetësi dhe dashuri në këtë lidhje, në këtë martesë, atëherë të mundsojmë këtë martesë. Dhe patjetër pastaj do të ketë bekime, por duhet të dini edhe diçka që shejtani, pra djalli, ju sulmon edhe pas martesës. Kështu që këtë lutje duhet ta bëni vazhdimisht, edhe para martesës, edhe pas martesës, që martesa juaj, jeta juaj martesore të sjell dashuri dhe qetësi. Dhe duke treguar rëndësinë e istiharas, Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu gjithashtu thotë që njëra prej punëve të mëdha të njeriut është pikërisht martesa. Shumica e njerëzve mendojnë që për martesë, pra kërkojnë në një njeri nga fis i lartë, të jetë i bukur, të ketë para, ndërsa i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka thënë që përpiquni që të gjeni një njeri besimtar dhe të ndershëm, qoftë për vajzën apo për djalin. Dhe nga që ne nuk mund të dim 100% për besimin e dikujt dhe për moralin apo nderin e dikujt, ndershmërinë e dikujt, dhe pikërisht për këtë arsye njerëzit të nxitohen edhe pastaj prishen martesat, edhe më vonë thonë se jo, kishim parë se ishte shumë fetar, ishte shumë besimtar, por ndodhen këto gjëra. Dhe për këtë arsye Islami na thotë që duhet të bëjmë edhe istihara shumë, sepse ne nuk kemi dijeni për fundin, mirëpo Zoti i Madhërisëm është njohës i së padukshmes, dhe për këtë arsye në fillim ne duhet të bëjmë istihara dhe duhet të kërkojmë ndihmë Zotit. Hazrat Kalifi i parë, duke ju referuar ajeteve të Kurani që recitohen në hutben e nikahut, pra hutben e martesës, thot që në këto ajete Zoti i Madhërisëm në ka tërhequr vëmendjen që të ndjekim takvan, të ruajmë lidhjet farefisnore dhe të bëjmë analizë se çfarë i dërgojmë për të nesërmën dhe të flasim gjithmonë fjalë të sinqerta e të drejta. Dhe thot që pas istiharas, kur vjen çështja koha e martesës, atëherë duhet t'i ndiqni pikërisht ajetet që recitohen në surën Nikah. Dhe pastaj kemi edhe një porosi tjetër që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar lutje për të bekuar një çift bashkëshortor, duke thënë barakallahu laka wa baraka alejka wa jam'u bainika ma fil khair. Do të thënë Zoti të bekoft edhe ty edhe bashkëshorten tënde, edhe të dy ju bashkoft në mirësi. Disa njerëz nga
Pakistani dhe nga India, pra që kanë jetuar në atë shoqëri indo-pakistaneze, vijojnë të kërkojnë, duke u ndikuar pra nga ajo shoqëri, vijojnë të kërkojnë një fis të veçantë, pra bashkëshort nga një fis i veçantë, ndërsa Zoti i Madhërisëm thotë që kur vjen koha për të kërkuar bashkëshort, atëherë shikojni besimin edhe bëni shumë istihara. Pra në vend që të luteshin edhe të jepnin përparësi besimit, ata kërkojnë fisin dhe popullin. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot që në lidhjet martësore duhet të shikoni që njeriu me të cilin po martoheni është i ndershëm, është besimtar apo jo, dhe të mos jeti përfshirë në ndonjë çështje që sjell trazira, dhe thot që në çështjet martësore gjithmonë keni parasysh vetëm takvan dhe fatbardhësinë, dhe të gjitha të tjerat janë risi edhe janë bidat. Po duhet të shikoni edhe barazin, edhe keni të drejtë të shikoni barazin, por edhe në këtë çështje nuk duhet të jeni shumë ekstrem. Se sa duhet ta shikojmë barazin në lidhje me këtë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, ne kemi një këshill nga Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, një dikush kishte pyetur Mesiun premtuar alayhi salatu wassalam që një Ahmedian dëshiron të jep vajzën një dikujt që është Ahmedian, por nuk ka barazim. Ndërkohë ekziston edhe një kërkesë tjetër, po nga Ahmediani i cili ka barazim. Atëherë Mesiu premtuar Islam ju përgjigj që kur gjen një lidhje të përshtatshme edhe ka edhe barazim, atëherë ajo është më e mirë se sa të mos kesh barazim. Mirë po, për këtë nuk mund të detyrosh dot askënd, sepse çdo kush shikon të mirën e fëmijëve të vet, dhe nëse ai sheh diçka, nëse ai gjen një të mirë tek një person i cili nuk ka barazim, por ka besim atje, atëherë ne nuk e detyrojmë dot atë njeri. Disa njerëz krenohen për fisin e tyre, dhe një njeriu të tillë, Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu, i kishte dhënë një mësim të fortë. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu rëfen që një herë Hazrat Kalifi të parë mes të Mesiut premtuar Islam erdhi një njeri i cili tha se unë jam Sayyid do thot që kanë përardhje nga Hazrat Fatima dhe Hazrat Aliu, pra nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha që më ndihmoni mua në që unë të martoj vajzën time. Kalifi i parë tha që unë jam i gatshëm të jap vajzës tënde gjithat prikën që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte dhënë të bijes së vet, pra Fatimes. Duke dëgjuar këtë, ai tha se po ma prisni hundën. Në Indi dhe në Pakistan prerja e hundës do të thotë qinderim. Hazrat Kalifi i parë tha se pse hunda jote që ka më e madhe se sa hunda e profetit sallallahu alaihi wasallam, ti po krenohesh duke ju referuar profetit sallallahu alaihi wasallam, duke quajtur veten Sayyid, dhe nga ana tjetër po ndihesh i fyer nëse do të jepje prikën vajzës tënde aq sa profeti sallallahu alaihi wasallam i kishte dhënë Fatimas. Pra kështu që ky është një mësim për ata që kërkojnë ose që mundohen të përgatitin prikë më të madhe se sa mundësia e tyre. Sigurisht, prindërit e vajzës japin prikën për të mirën e vajzës, le të japin, mirë po nuk duhet të ngarkojnë veten më shumë se sa duhet përpara istiharës, ku dëshironi të martoheni
duhet të shikoni edhe vajzën, sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka dhënë porosi për këtë. Vërtet nga Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu që un kam qenë pranë tij, që ndërkohë erdhi një njeri i cili tha që ai i dërgoi mesazh, pra propozim martese një gruaje Ensari, pra nga Medina. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se a e ke parë atë grua? Ai tha se jo. Ai tha, atëherë shko dhe shikoje atë një herë, sepse sytë e Ensarve kanë një gjë. Kështu që është mirë dhe nuk ka ndonjë të keqe që prindërit edhe vetë edhe djali shkon në shtëpinë e vajzës e ta e shikon atje. Por nganjëherë prindërit e djalit nga krenaria, nga arroganca shkojnë atje edhe shikojnë vajzën duke thënë që sektori i martesave na ka dhënë këtë propozim dhe kemi ardhur për ta parë vajzën. Edhe flasin fjalë jo të përshtatshme, jo të denja. Pavarësisht se atyre ata më përpara i kishin parë edhe fotografinë edhe i kanë mësuar të gjitha të dhënat, por zvarisin, përgjigjen edhe e vonojnë sepse kanë lakmi të gjejnë në një propozim tjetër më të përshtatshëm nga ana materiale. Kjo mënyrë është e gabuar. Shumica e vajzave ahmediane u binden edhe i respektojnë prindërit e vet dhe i pranojnë edhe propozimet martesore që u vijnë nga prindërit e vet. Por nganjëherë kur vijnë prindërit e tillë nga djemt, të cilët e kanë parë edhe fotografinë, e kanë parë edhe vajzën, e kanë parë pra gjatësinë e tjera, pas gjithë këtyre gjërave nuk duhet ta lëndoni vajzën me fjalë jo të përshtatshme. Qëllimi i martesës që na tregon Islami është, nëse që është besimi, nëse do ta praktikojmë këtë, atëherë nuk do të lëndoni vajzat emocionalisht. Dhe as nuk do të ndodhin ngjarje të tilla ku prindërit e djalit bëjnë shfaqje arrogancë dhe krenarie. Duke treguar qëllimin e martesës, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thotë: Kurani i Madhërisht na ka dhënë mësimin që martohuni për të qenë të dëlirë. Pra, qëllimi i martesës është që të jeni të mbrojtur edhe të kërkoni fëmijë pasardhës të dëlirë. Siç ai na thot në Kuranin famlar që muhsinina ghayra musafihin, do të thënë ju duhet të martoheni me qëllimin që të keni takva dhe të hyni në kështjellën e dëlirësisë. Muhsinin do të thotë të mbrojtur në kështjellë, të fortifikuar. Dhe këto fjalë tregojnë që ai që nuk martohet jo vetëm që bie në gjëmat shpirtërore, por edhe në gjëmat trupore. Kështu që Kurani famlar na jep 3 qëllime të martesës. E para është pastërtia dhe dëlirësia, dhe e dyta është shëndeti, dhe e treta është që të keni pasardhës. Kështu që nëse edhe antarët e xhamatit i kenë parasysh këto qëllime gjatë martesës, nuk do të kenë shqetësime, nuk do të kenë probleme, edhe do të japin përparësi besimit mbi botën. Disa shtëpi përfshihen në grindje, sepse kur vajza shkon në një shtëpi, burri nuk ka shtëpinë e vet dhe ai banon bashkë me prindërit e vet. Në disa raste sigurisht që ka përjashtime, sepse burri kur nuk ka të ardhura të mjaftueshme ose studion, pra vazhdon studimet, edhe vajza duhet të jetë e vetëdijshme që në këtë rast burri nuk mund të ketë shtëpi me vete.
edhe për një kohë ajo duhet të jetojë bashkë me prindërit e burrit. Por nganjëherë prindërit e vajzës nxitojnë dhe prishin martesën. Kjo është një mënyrë e gabuar. Nëse nuk jeni të gatshme, pra vajzat nëse nuk janë të gatshme për të qenë pranë prindërve të burrit, duhet të tregojnë përpara. Edhe ose nuk duhet të nxitohen për të martuar. Po ashtu, disa djem për shkak të mospërgjegjësisë së tyre ose për shkak të presionit nga prindërit nuk dëshirojnë të shkëputen nga prindërit, ndërkohë mund ta kenë shtëpinë e vet. Edhe nxjerrin pretekstin që prindërit janë të sëmur ose prindërit janë të moshuar, ndërkohë kanë edhe vëllezër dhe motra të tjerë që kujdesen ndaj prindërve, ose edhe sikur të mos jenë prindërit janë në gjendje që të kujdesen për veten e tyre. Në raste të tilla, burri, pra djali patjetër duhet ta ketë shtëpinë e vet, edhe këtë ai nuk e bën vetëm për shkak të presionit të prindërve. Allahu i Madhrishëm në Kur'anin famlar thot: "Laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raji harajun wala 'alal maridi harajun wala 'ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum." Përkthimi është që i verbri nuk ka gjunaf, po ashtu i gjymtyri nuk ka gjunaf, po ashtu i sëmuri nuk ka gjunaf, dhe as ju nuk hyni në gjunaf kur hani buk në shtëpitë e prindërve tuaj, në shtëpitë e fëmijëve tuaj, edhe në shtëpitë e nënave tuaja, edhe ajeti është i gjatë. Vazhdon. Por vetëm për deri në këtë pjesë, Hazret Kalifi i pari i Mesihut i premtuar sallallahu alaihi wasallam e shpjegon këtë ajet dhe nxjerr një kuptim shumë të bukur, duke thënë që në Indi shpesh tregojnë shqetësimet e nuses dhe të vjerrës, pra grindjet, zënkat e të dyve. Thotë që nëse do të zbatojnë mësimin e Kuranit, nuk do të ndodhin gjëra të tilla. Shikoni pra në këtë ajet, Zoti i Madhrishëm na tregon që shtëpitë duhet të jenë të ndara, shtëpia e prindërve të jetë me vete dhe shtëpia e djalit me nusen duhet të jetë me vete, sepse vetëm kur të jenë të ndara, atëherë do të aplikohet ky mësim që nuk do të kenë gjuna, nuk do të kenë mëkat që të hanë nga shtëpitë e etërve ose të baballarëve ose të prindërve tuaj. Pra, nëse do të jenë të ndara shtëpitë, atëherë jo vetëm që nuk do të kenë probleme mes nuses dhe vjerrës, gjithashtu edhe mes nuses dhe mes motrave të djalit, po ashtu edhe djali dhe vajza ngarkohen me përgjegjësi. Këtu dua të them edhe diçka tjetër, që disa vajza, pra disa prindërit e vajzave nuk i martojnë vajzat e tyre sepse djali nuk ka shtëpi me vete. Edhe kjo nuk është e drejtë. Duhet ta shikoni anën e besimit të djalit, sepse nëse do ketë dashuri, shtëpitë ndërtohen më vonë. Po ashtu, mua më kanë ardhur ankesa nga disa vende që disa njerëz nuk i martojnë vajzat e tyre me misionarët tanë, që diplomohen nga fakultetet e xhamatit vetëm sepse ata janë të dedikuar, ndërkohë ata duhet ta shikonin besimin. Po ashtu, Zoti i Madhrishëm i këshillon burrat që nuk duhet të nxitojnë nga fjalët e bashkëshorteve të tyre, pra të grave të tyre, edhe nga fjalët e tyre nuk duhet të sillen keq ndaj tyre, nuk duhet të vi keq nga fjalët e tyre. Allahu i Madhrishëm thot: "Wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira." Do të thënë, bashkëjetoni me mirësi me to, dhe nëse nëse ju nuk pëlqeni diçka nga ato, pra ose te to,
atëherë mundet që ju të mos pëlqeni diçka, ndërkohë Zoti i Madhërisëm të ketë lënë mirësi të shumta në të. Hazrat Kalifi i parë i Mesihut premtues radhiyallahu anhu duke shpjeguar këtë ajet thot që miq të nderuar, shikoni, nëse juve nuk ju pëlqen ndonjë gjë nga gruaja juaj, përsëri duhet të silleni mirë me të. Sepse Allahu i Madhërisëm thot që ai do ta fus mirësi tek ajo. Mundet që një gjë të mos e pëlqeni ju, ndërkohë ajo të jetë shumë e mirë për ju. Kështu që burrat nuk duhet të nxitohen edhe nisen nga një fjalë e rastit edhe kalojnë në grindje dhe pastaj shkojnë deri tek ndarja në çështja. Këshilla, kjo është këshill për ta, pra, që ata duhet të kenë mirësjellje ndaj grave të tyre. Sepse Kurani thot që një gjë që ju nuk e pëlqeni te to, për atë gjë mos u nxitoni për të marrë në një vendim të gabuar, sepse pikrisht tek ajo gjë e papëlqyeshme sipas jush të jetë mirësi për ju, sepse Zoti i Madhërisëm thot që ai mund ta krijojë mirësi edhe nga një gjë e tillë. Kështu që Zoti i Madhërisëm ka dhënë mësime të ndryshme për mirësjellje ndaj bashkëshorteve, edhe burrat duhet i kenë parasysh këto këshilla. Pastaj një problem tjetër është dëshira e disa burrave që duan një martesë tjetër, pra duan të martohen edhe me një grua të dytë. Kur Islami jep lejen e një gruaje të dytë, kushtozon burrin me shumë gjëra. Nuk duhet të ndodhë që ju të keni një shtëpia është e kënaqshme, e bukur, keni fëmijë, edhe në këtë rast thjesht Zoti ju ka dhënë pak para edhe ju për ta përmbushur qefin të bëni një martesë tjetër ose të krijoni miqësi të tjera, kjo nuk është e lejuar. Hazrat Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam ka dhënë ka shpjeguar gjërësisht këtë çështje. Ai thotë që ligjin e Zotit nuk duhet ta shfrytëzoni për interesat tuaja dhe nuk duhet të bëni atë që ajo, pra ligji i Zotit të jetë si pambrojtëse e interesave tuaja. Mbajini mend se ky është mëkat. Zoti i Madhërisëm vazhdimisht thotë që epshi nuk duhet ju mposhtë, madje qëllimi juaj në çdo çështje duhet të jetë takva. Thot, shpesh njerëzit shariatin e bëjnë mburoje të tyre për të bërë më shumë gra. Atëherë, cili do të jetë rezultati përveç se që jo muslimanët do të akuzojnë se muslimanët kanë vetëm për të martuar me më shumë gra, edhe asnjë punë tjetër nuk kanë. Pra, Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë se kjo nuk është një mënyrë e drejtë, sepse në këtë mënyrë jo muslimanët vetëm do t'ju akuzojnë dhe akuza e tyre do të jetë e drejtë. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë zinaja, pra kurvëria, vetëm kurvëria nuk është mëkat, por edhe përfshirja në epshe gjithashtu është mëkat. Duhet të keni sa më pak pjesë në përfitimet e kësaj bote dhe në dëshirat e kësaj bote, sepse Kurani famlar thot falyadhaku qalilan walyabku kathiran, do të thënë qeshni pak edhe më shumë qani, thot. Por ai që synon vetëm dëshirat e kësaj bote, ose ai që dëshiron të ketë më shumë gra, kur mund të qaje ai ditën dhe natën? Pra, shumica e njerëzve veprojnë kështu që ata harxojnë gjithë mundin e tyre
për një gjë të caktuar dhe në këtë mënyrë ata hedhin poshtë ligjet e tjera të Zotit. Zoti i Madhërisëm ka dhënë leje për një gjë të caktuar, por kjo nuk do të thotë që njeriu të harxojë gjithë jetën e tij vetëm për ta përmbushur atë leje. Sepse Zoti i Madhërisëm thotë: "Yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama", që besimtarët e tij kalojnë gjithë natën duke i bërë sejdë dhe duke qëndruar përpara tij. Tani imagjinoni njerëzit që rinë pas grave, pra si mund të rinë përpara Zotit gjatë natës dhe gjatë ditës. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka pasur 9 gra. Megjithatë, ai gjithë natën e kalonte duke adhuruar Zotin. Prandaj mbajini mend që qëllimi i Zotit është që ju të mos mposhteni nga epshet, dhe nëse keni nevojë për një grua të dytë vetëm për takva, atëherë mund ta bëni. Pra, Mesihu ibn Islam thotë që kjo gjë lejohet vetëm për ta përmbushur takvan. Edhe kjo martesë e dytë të mos jetë, pra martesë me një grua të dytë të mos jetë për të më pas ai thotë, duhet të dini që ai që martohet me shumë gra për të ndjekur epshin, qëndron larg thelbit të Islamit. Nëse ai nuk kalon me shqetësim çdo ditë që agon dhe çdo natë që i vjen, dhe qan pak ose nuk qan fare, dhe më shumë qesh, atëherë le ta di se pritet që ai të shkatrohet. Më pas ai këshillon edhe gratë duke thënë: nëse burri dëshiron të martohet me një grua të dytë për arsye të drejtë, edhe ju nuk duhet të bëni zhurmë. Megjithatë, thot Mesihu ibn Islam, keni të drejtën e plot, ti luteni Zotit që Zoti i Madhërisëm të mos ju kalojë në këtë sprov. Në këtë kohë, thot Mesihu ibn Islam, në këtë kohë gratë janë përfshirë në disa bidate. Njëra prej tyre është që ato e shohin me neveri çështjen e poligamisë, pra e martesës së dytë të burrit të tyre, sikur nuk e besojnë këtë porosi të Zotit. Ato nuk e dinë që sheriati i Zotit përmban ilaçe të gjitha sëmundjeve. Andaj, nëse Islami nuk do të kishte lejen e poligamisë, si mund të sillte zgjidhjen e rasteve kur burri detyrohet të ketë një grua të dytë? Për shembull, nëse gruaja e parë çmendet ose lebroset ose kap në një sëmundje e tillë e përjetshme që bëhet krejtësisht e paaftë, ose ngjan në një gjë tjetër e ngjashme si këto, dhe burri i mbetet në mëshirë të Zotit, dhe nëse ai nuk e duron dot, do të ishte padrejtësi nëse Islami nuk do ta lejonte të martohej me një grua tjetër. E vërteta është që Zoti i Madhërisëm burrit i jep leje të poligamisë pikërisht për raste të tilla. Gjithashtu, edhe gratë kur ndeshin me raste të tilla dhe detyrohen të gjejnë një zgjidhje, sepse burri është bërë i paaftë, ato mund të ndahen nga burri duke kërkuar divorc. Sheriati i Zotit është si një farmaci. Nëse farmacia nuk ka ilaçe për të gjitha sëmundjet, ajo nuk mund të funksionojë. Andaj, thellohuni, a nuk është të vërtetë që në disa raste ekstreme burrat nuk kanë zgjidhje tjetër veç se të martohen me një grua të dytë? Atëherë çfarë vlere ka ai sheriat që nuk e parashikon një situatë të tillë? Shikoni, thot Mesihu ibn Islam, shikoni, Ungjilli jep lejen e divorcit vetëm në rastin e tradhtisë bashkëshortore dhe nuk përmend qindra raste të tjera ku burri dhe gruaja armiqësohen dhe bëhen gati edhe për t'i marrë jetën njëri tjetrit. Mesihu ibn Islam thot: o gra, mos u shqetësoni. Libri që ju keni marrë prej Zotit nuk është si Ungjilli që të ketë nevojë për ndërhyrje nga njeriu. Ky libër, ashtu siç i mbrojti të drejtat e burrave, në të njëjtën mënyrë i mbrojti edhe të drejtat e grave. Nëse gruaja është e pakënaqur nga poligamia e burrit, ajo mund t'i kërkojë divorc, ka diut. Detyra e Zotit ishte që të përmendte në shariatin e vet të gjitha rastet e mundshme që do të lindnin te muslimanët, në mënyrë që shariati të mos mbetej i mangët. Andaj, o gra, mos ju ankoni Zotit kur burrat tuaja dëshirojnë të martohen me një grua të dytë. Madje lutuni Zotit
që ai t'ju kaloj këtë sprovë dhe të mos vi koha kur burrat tuaja të bëjnë martesën e dytë. Padyshim ai burr është shumë mizor dhe i ndëshkueshëm që martohet me 2 gra dhe nuk bën drejtësi mes tyre. Por ju mos tërhiqni zemrimin e Zotit duke i treguar mosbindje atij, u thot grave pra. Çdo kush do të pyetet për veprat e tij, nëse bëheni punë mira në sy të Zotit të Madhërisëm, edhe burrat tuaj Zoti do t'i bëjë punë mirë. Shariati ka lejuar poligamin duke marrë parasysh raste të ndryshme. Megjithatë, juve ju është hapur ligji i caktimit. Nëse nuk duroni dot ligjin e shariatit, atëherë përfitoni nga ligji i caktimit, sepse ligji i caktimit është mbi shariatin. Kiheni takvan, mos i lidhni shumë zemrën me botën dhe me shkëlqimin e saj. Cili është ligji i caktimit? Ai është që të luteni Zotit: O Zot, burri tim largoja mendimin e martesës së dytë. Edhe pse ai ka leje, por nëse ju do të bëni lutje të sinqertë, të buruar nga zemra juaj, mundet që ajo do t'i pranohet dhe ju të mos bini në këtë sprovë dhe burri juaj të mos gjej rastin e një gruaje të dytë. Allahu i Madhërisëm i bëft anëtarët e xhamatit, edhe burrat, edhe gratë, u dhënë mend dhe mundësinë që ata të zgjidhin problemet e shtëpive të tyre në dritën e mësimeve të Zotit të Madhërisëm dhe të kenë përparësi besimin mbi botën, të kenë frikën dhe drujtjen ndaj Allahut gjithmonë. Po ashtu edhe martesat e reja bëhen dhe dalin shqetësime të ndryshme. Zoti bëft vajzat dhe djemt që të kuptojnë që martesa nuk bëhet vetëm për të përmbushur qëllimet e kësaj bote, por bëhet duke i dhënë përparësi besimit dhe bëhet që pasardhësit të bëhen besimtar, edhe të kenë pasardhës të dëlirë në mënyrë që të shërbejnë Islamit në të ardhmen dhe të fitojnë bekimet e Zotit. Pas namazeve do të udhëheq gjenaze, 2 gjenaze janë të pranishme, 2 janë gaib. Gjenazja e parë është Muhammad Nawaz Momin sahibit, i cili ka qenë i dedikuar pra misionar, që ishte biri i Khuda Bakhsh sahibit, që ndroi jetë më 15 shkurt 2017 në moshën 85 vjeçare, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pra në Gjermani. Ai ishte djali i ishte dhëndri i sahabit të Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Momin Ji sahibi. Ai kishte bërë bejt afërsisht në vitin 1922 në dorën e kalifit të dytë. Babait të tij i vdisnin fëmijët dhe jo ahmedianët kishin akuzuar që nga që ti u bëre ahmedian, prandaj po të vdesin fëmijët. Atëherë ai ishte lutur Zotit që nëse ky fëmijë do të rrojë, unë do ta dedikoj këtë, edhe ishte ai pikërisht i ndjeri. Edhe më pas Zoti i dha edhe 4 fëmijë të tjerë që gjithashtu patën jetë të gjatë. Indjeri në vitin 1959 kreu fakultetin e xhamatit dhe më pas gjatë gjithë jetës ka shërbyer xhamatit në zyren Al-Fazal, në Darul Qada dhe në zyren e Vasiatit, dhe më pas në 69 erdhi në Gjermani. Kishte dëshirë të zjarrt për të bërë tabligh, ishte shumë i sinqert, namazet i falte për kushtim, agjërimet shpesh mbante, kishte shumë dëshirë të mësonte të tjerëve pra Kur'anin. Ai la pas një djalë, një vajzë. Gjenazja e dytë është pra e pranishme, është e Sejed Rafiq Ahmed Safir sahibit, që ishte presidenti i xhamatit Serbeten. Ai ndroi jetë më 28 shkurt 2017 në moshën 61 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Babai I tij, Dr. Safiruddin Sahib Qamasi, ishte drejtori I parë I shkollës së xhamatit në Gan, ndërsa I ndjeri lindi në Londër dhe deri në fund ka shërbyer xhamatit në poste të ndryshme, edhe kur ka qenë fëmijë, edhe kur ka qenë nga xudamët, edhe kur ka qenë ansar. Përpara se të ndronte, deri sa të ndronte jetë, ishte presidenti I xhamatit të Surbiton. Ai kishte lidhje dashurore gati, domethënë një lidhje shumë të sinqertë me kalifatin. I falte namazet me shumë përkushtim, ishte njëri shumë I dëlir. Kishte bërë dhe vasiat, ai la pas 2 vajza e 2 djem dhe bashorten. Bashortja shkruan që ishte shumë e butë, pra I ndjeri ishte shumë I butë në natyrë, kishte zë, fliste me zë të ulët. Fëmijët I ka rritur me shumë dashuri dhe I ka edukuar edhe që të falin namazet e 5 vakteve. Nga martesa deri në fund të jetës së tij, ai ka qëndruar duke shërbyer njerëzve dhe I zgjidhte problemet e njerëzve, I ndihmonte edhe me parat. Presidenti aktual I Surbitonit shkruan që një veti e tij shumë e mirë ishte që çdo xhuma kur kalifi mbante fjalim në namazin, pas namazit të yatsis, pyeste fëmijët në lidhje me hutben e Hazurit, edhe ai që jepte përgjigjen e saktë jepte edhe çmime. Kështu fëmijët fitonin dëshirë për të dëgjuar, për të ndjekur hutben e kalifit. Pastaj ka edhe 2 gjenazet tjera që janë gaib, pra që nuk janë të pranishme. Njëra prej tyre është Dr. Mirza Laik Ahmed Sahibit, që ishte I biri I Sahibzada Mirza Hafiz Ahmed Sahibit dhe ishte nipi I kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Ai ndroi jetë më 28 shkurt 2017 nga pra ju pushua zemra ai ndroi jetë në moshën 68 vjeçare, në lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai nënën e ka të gjallë, Allahu I dhënë pra I dhënë sabër që ta përballoj këtë fatkeqësi. Ajo shkollën e mesme e kreu në Rabwa dhe pastaj nga Lahori kishte mbaruar për mjekësinë. Kujdese shumë për të varfrit dhe në fakt shumica të dhënave mendimeve më kanë ardhur pikërisht nga të varfrit që kanë shkruar rreth tij, sepse ai një ditë në javë kishte dedikuar për të varfrit, që varfrit shkonin në klinikën e tij dhe ai I mjekonte pa lek, falas. Ai martesa e tij e parë ka qenë me Sejida Faiza Sahibën, me të cilën ai ka 2 djem, ndërsa e dyta ishte nga me Amatu Shakur Sahibën, që ishte e bija e kalifit të tretë. Allahu I mëshiroft. Ndërsa gjenazja e dytë gaib është e Aminullah Khan Sahibit, që ishte misionar, që ka punuar si misionar I Amerikës. Ai ndroi jetë më 28 shkurt 2017 në Amerikë, në lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ka shërbyer në Amerikë, në Liberi dhe në Angli si misionar I xhamatit. Në vitin 1936 ai lindi në shtëpinë e Abdul Majid Khan Sahibit, dhe që nga fëmiria ai babai I tij e kishte dedikuar për xhamatin. Kur kalifi I dytë bëri thirrje për dedikimin, ai e dedikoi pra këtë djalë. E ama tregon te shpesh që
kur bashorti i saj dedikoi këtë djalë duke dëgjuar hutben e kalifit të dytë edhe kur erdhi në Kadian i tha që shiko tani mos u anko sepse ai kishte edhe një grua tjetër më përpara edhe një djalë nga ajo grua kishte dedikuar edhe kështu që kësaj bashortës dytë i thoshte tashmë nuk duhet të kesh ankesa sepse un kam dedikuar edhe djalin tënd. Ai në 49 u regjistrua në fakultetin e xhamatit dhe në 55-ën e kreu fakultetin e xhamatit, në 57-ën dhe deri në 59-ën kreu edhe shkollë të lartë, pra tjetër përveç fakultetit të xhamatit. Nga 58 filloi shërbimi i tij. Pastaj nga 60 deri 63 ai ka shërbyer në Amerikë si misionar. Nga 66 ai shërbeu për pak kohë në zyrën e amaneteve dhe pastaj nga 69 deri 71 ai ka shërbyer në Liberi si misionar. Atje edhe në Amerikë, edhe në Liberi ka punuar shumë, ka bërë shumë tabligh, ka krijuar kontakte, rriti të krijonte kontakte edhe me median. Kur ishte në Liberi, ai kishte kontakt me presidentin e Liberisë, i cili i ftonte çdo muaj në zyrën e tij për të bërë dua. Kalifi i tretë i xhamatit kur vizitoi Liberin, atëherë presidenti e ftoi kalifin dhe në atë tryez ishte edhe misionar sahibi dhe në lidhje me misionar sahibin ai tha he is very forceful, do të thënë ai është shumë i fuqishëm. Edhe kalifi i tretë i tha presidenti që ai he is forceful without choosing any force, pra ai është i fuqishëm pa pasur ndonjë forcë. Aminullah Khan sahibi shërbeu edhe në Angli dhe në 70-ën për shkaqe shëndetësore ai doli në pension. Ai u martua me Bushra Shah sahibën, e cila ishte mbesa e një sahabi të Mesihut Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai la pas një djalë e një vajzë. Allahu e mëshiroft dhe e falt dhe të gjithë këtyre të ndjerëve u ngrit nivelet pas namazeve, si që thash do të udhëheq gjenazet e të gjithë këtyre të ndjerëve. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.